Në 4 vite qeveria ka programuar të vërë në dispozicion të dëm shpërblimi të ishte përndjekurve politik, 81 milion dolar. Shifra vjen përmes kuadrit makroekonomike fiskal për periudhën 2015-2017. Për vitin 2014 është parashikuar të përdoret një fond për 1.8 miliard lekësh, ndërsa llogaritet që fatura për dëm shpërblimin e ishte dënuarve të epokës së komunizmit të jetë në total për afërsisht 300 milion dolar. Numri i personave që kanë aplikuar për dënjor, statusi i dënuarit politik është 23.000 në total, ndërkohë janë në shqyrtim të vazhdueshëm të Ministrisë së Drejtësisë, e cila miraton aplikime të reja me të plotësuar dokumentacionin e nevojshëm. Në total, deri tani u është njohur drejta dëm shpërblimit thuajse 12.000 personave. Pjesa më e madhe e tyre kanë përfituar kësin e parë dhe të dytë të dëm shpërblimit. Janë tri autoritete përgjegjëse nga të cilat varet miratimi i dosjeve të aplikantëve: Ministria e Drejtësisë, autoriteti përgjegjës që shqyrton kërkesat, Këshilli i Ministrave, autoriteti përgjegjës i cili miraton vlerat e dëm shpërblimeve, dhe Ministria e Financave që shlyen pagesat. Ministria e Mirëqenies Sociale ka njoftuar se këtë vit do të nisë shpërndarja e kësteve të prapambetura për ishte përndjekurit politik. Sipas saj, për shpërndarjen e fondit prej 18 milion dollarësh do të veprohet siç është vepruar me pagesat e tjera të ndihmës ekonomike ose hapësirë të kufizuar në mënyrë solidare, duke u dhënë prioritet atyre që nuk kanë marrë një këst. Ministria gjithashtu ka sqaruar se po kalkulohet mosha e përndjekurve për të bërë të mundur që fillimisht të dispurzohen ata që janë në një moshë më të thyer. Sipas të dhënave zyrtare të Ministrisë së Drejtësisë, në total të regjistruar në librat e hyrjes pranë Ministrisë së Drejtësisë gjatë periudhës 30 janar 2008 17 maj 2011 për përfitimin e dëm shpërblimi financiar janë afërsisht 20.584 dosje që përfshin të gjitha kategoritë e ishtëpërndjekurve politik. Konkretisht, lloji i dënimit burg kapital të ishtëpërndjekurve politik për afërsisht 12.200 dosje, lloji i dënimit vrasje pa gjyq të ishtëpërndjekurve politik për afërsisht 2000 dosje, lloji internim në tela me xhëmba, dënim të ishtëpërndjekurve politik për afërsisht 6300 dosje, nga të cilat rreth 2.243 ishte dënuar që kanë vuajtur internim në tela me xhëmba, rreth 4057 ishte dënuar kanë vuajtur internim dëbim, kategori kjo e cila do të rregullohet me skem pensioni nga Ministria e Financave.